poshtë në të njëjtin paragraf tregon që ka pas një konflikt të madh brenda UÇK-s për Ambujen. Edhe antagonisti kryesor i UÇK-s ishte përfaqësuesi politik Adem Demaçi. A ju kujtohet ju kjo gjë? Përgjigje. Ne e dinim që Adem Demaçi ishte kundër çdo negociate me serbët dhe ishte kundër çdo gjëje që nuk trajtonte çështjen e pavarësisë. Pra, kur ekzistonin problematika serioze të rënda, ne supozonim që është Demaçi pas këtyre. Pyetje, dhe ju prisnit dhe ju mendonit, më falni, që personat që ishin në favor të nënshkrimit do duhet që në thonjza t'ja shisnin këtë marrëveshje, apo jo? Përgjigje, kështu e kuptonim ne. Pyetje, sepse në këtë pikë s'ekzistonte një person që ta nënshkruante marrëveshjen. Përgjigje, kjo ishte pikpamja jonë, po.